duket shqetësuese, vetëm për duata përfundoj kushtrim. U përmend edhe një vetëm se sorry, edhe një koment që mos kthehemi aty po për mbyllen. Jo, du diskutoj tash sepse dëgjum gojja shumë gjatë dhe po du ta kemi vetëm komentoj lidhur me këtë. U tha pak më herët që mënyra se si po sillet qeveria e Kosovës ose çasja aktuale e qeverisë Kosovës i ka larguar serbët nga institucionet. Unë mendoj që serbët nga institucionet i ka larguar Vučići me vendimin e nëntorit vitit kaluar që t'japin dorëheqje prej gjitha pozitave në institucionet e Republikës Kosovës dhe mendoj që ky ka qenë veprim i gabuar. Kur jemi tek çështja e marrjes pjesë në zgjedhje, unë mendoj që zotria në fjalë ka më së paku të drejtë të flasë për këtë gjë. Për derisa ky vet ka rënë prej e presionit dhe shantazhit që vet Vučić ka pas ndaj kujtdo qoftë tjetër që nuk është lista serbe, që të mos garoj në zgjedhjet e fundit në komunat në veri. Pra zotria sot ka mund tjetë kryetari Leposavićit, po s'ka dash, sepse ka qenë prej e shantazhit dhe presionit të Vučićit dhe prandaj është detyruar besoj unë që të shkoj dhe të bëja atë foton me Vučićin dhe të vi sot në për studio televizive dhe të na flas ne për kinë se raportet e mira me Serbinë dhe me Beogradin zyrtar dhe t'ja pakuza shtë t'ila. Jelanovic përdo ka fotografi dhe me lider Kosovar. Por jo me Kurtin. Tash nëse shqecimi është pëse nuk e arrit bësh fotografi me Kurtin dhe dalë është sot në për studio televizive dhe t'akuzosh kërë e ministrin Kurtin dhe t'a mbash përgjegjës që ty të është vëndikush prapa, ndërko që një rast të tilë ti nuk e ke lajmruar në organet përgjegjëse për këtë, në policinë e Kosovës, në prokurori ose kudo qoftë tjetër ku është adresa institucionale, për mua nuk ka fare vlerë. Do të thotë nuk mund të vish i rizikuar, nuk mund të vish në një studio televizive nëse ti mendon që po përndiqesh nga disa vetura pas dhe të thuash këtu që shiko, nxirri fotografi se këta janë persona, sepse je duke cënuar edhe privatësinë atyre personave. Sepse kjo mund të mos jetë fare e vërtet, kjo që po e thua në këtë studio televizive. Dhe se duhet të mbahet për gjegjës kush do qoftë tjetër, unë për shembol, për faktin që të është vënd ty dikush pas, për deri sa ti këtë gjë shumë shqetsue se nuk e lajmruar në organet përgjegjëse, në policinë e Kosovës, në adresën e parë. Ta shumë, ndoshta mund të ketë qenë kjo urdhër nga Beogradi zyrtar, si që po e quan ti që të mos veprosh kështu, për ama, e një ose se një e pranon ose se pranon Republikën e Kosovës, ju jeni qytetari Republikës së Kosovës, e cila ka shpallur pavarësinë e saj në vitin 2008. Republika e Kosovës nuk është një projekt multietnik. Republika e Kosovës është shtet i pavarur dhe sovran, brenda kushtetutës të së cilës është po ashtu thelbi multietnik për cilën ne si institucioni jemi angazhuar në maksimum që këta bëjmë reale dhe unë besoj që sot jemi shembulli më i mirë i asaj se si një shtet mund të angazhohet që t'i ofrojë të drejta pakicave të tjera që jetojnë Republikën e Kosovës. Dhe këtu shembulli më konkret është pikërisht serbët që janë të mbi vlerësuar me pakicat e tjera që jetojnë Republikën e Kosovës. Pra, prej 120 vendeve në kuvendi, keni 10 ulse të rezervuara. Dhe kjo nuk është, kjo nuk është një argument i vërtet. Ok, përshka këtë dy gjuve, mund të ketë ndë një, vetëm pak, përshka këtë dy gjuve dhe përktimit mund të ketë të lashe, kështu që i lusë dhe edhe bashkëbiseduese si t'jen pak më të kujdesen, më të shkurtër në mënyrë që të flasim dhe t'japim përgjigje. Zotë ambasador, si e pa denoncimin e Jablanovic të cilin e bëri live këtu në televizion, dyshimin që shpalosi, frikën që...